السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكيد كتير سام كي إكمامي إمام سانوس كو علي سلام. إبشلو تواسي ديس كو ثان ديس كو إكمامي. إيرسالام كتير خلام منرو. إن شاء الله كوشكامو دبلي سلاويسا كاريسا. هيرين دوي سيام إن فيك ديش بانش كيلومتر كو إمام حسين علي سلام. أكيد سام إيرسالام خلام منرو إبخال أعمال ماري جروبا. Aka te si u migazimi, ono streti... Salam aleikum, sa e praleji kërë. Tu i që është të vendi i mamasonit? Tu është vendi i mamasonit, aleikum selam. Aleikum selam. Edhe mirabi i mamasonit. Tu është se pashkut i mamasoni, mu artë i mamasonit. Se para të asyse, ajo është maj madhi. Në kyti është i mamasoni, se ku lindi i mamasoni, shumë më kësurë për përgamerët dhe minaqët dhe kajtë. E para të syu kjo vendë është paspori më arë, dhe një mësoni, dhe një më mësoni. Sali Allah, Muhammed, pra një. Allah, unë, sali Allah, Muhammed, va, vi, Muhammed. Selam aleikum, i mërë, aksa të veqër do pra në ilazim, ka vatë fanë si ku i imam Hasan, ale selam. Selam. Në kaka të rukë pashadilë, ka të një të pusë një e rëzë, të di kaka la ta. Që da Allah nasipi këtë e vatë dhe vatë. Në në këtë minal me përshuve të të pakës, në vendin ku të vikomi i mëmasoni. Ju përshëndet gjithve, selamu alaikum. Allahu ve salli ala Muhammed ve Muhammed. Ti është tina? Selamu alaikum, vlazët gjithve. Selamu alaikum. Mëmasoni, mëmasoni. Shala shabati i mëmasoni, dhe asë sot dine përshuve. Allahu më amin. Bazari i mëmasoni, sallallahu alaikum. Aleyhisselam. Alejandro sti da veri mo masori alla. Che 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 Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Isto akanaka kalau drum te pira, isto kasni mosara, qerap selami, sa enge ko pinjaroma koni janoma. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.